Криза ekonomike në Maqedoni do të vazhdoj të thellohet. Isha lutë qytetarët mos ndëgjojnë premtime boshet politikanëve, po të orientohen këtë që po them unë. Dhe të mja shprejë se jonë në mbjetesës edhe në krizën ekonomike është bashkësia ndërkombëtare, perëndimi, kryesisht Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Ndihmat të cilat ata po na japin, subvencionet, besoj se nuk ndalen. Nuk do të ndalen edhe në këtë vitë.